Besimi islam krahas vlerave të paqes është përballuar në kohë edhe me sfida të ndryshme. Një prej tyre janë edhe kërcënimet e grupeve terroriste, pjesëtarët e të cilit në emër të festës krijojnë konflikte. Duke folur mbi këtë çështje në Real Story, kreu i komunitetit musliman shqiptar tha se këta individ e keq përdorin ideologjin fetare për qëllime të caktuara. E rëndësishme është që besimtari musliman dhe i ndërgjeshëm asnjëherë nuk gëzohet me fatkeqësinë e tjetrit. Dhe sidomos aktet terroriste nga cila do pal që të vijë ajo, kudo qoftë ajo, dhe janë të refuzuar dhe janë të neveritshme nga fryma e besimit dhe nga besimtarët e denjë të cilët e kanë kuptuar drejt frymën besimore të tyre. Edhe për gazetarin Deri i Kombit Ferdinand Samardzhi, lufta nuk vjen kur nga besimet. Ata nisin nga interesa të ndryshme, politike, grupe saktura që nuk kanë asgjë me besimin fare, absolutisht, vetë feja është vetë paqë. Ata nisin edhe nga këto konflikte i njollosin me emrin e fesë, besimit. Ajo çka e bën ndryshe Shqipërinë sipas kreut të kryegjyshatës botërore është harmonia fetare. Sipas Babamondit, historia e ka treguar që në vendin ton nuk ka pasur dhe nuk do të ketë kur konflikte në emër të fesë. Harmonia në Shqipëri, pashtetja e Shqipërisë nuk prishet, se ne kemi krijuar familje, kemi krijuar marrëdhënie familjare me disi tjetrit, jemi si një trup i vetëm. Kjo është ajo mrekullia shqiptare që nuk i lë shqiptarët të krijojnë konflikte fetare këtu në Shqipëri. Nuk do ndodhi kjo. Shenjtëria e tij Haxhi Dede Edmond Brahimaj u shpreh se njerëzit në Shqipëri janë kthyer besimit dhe këtë tregon edhe pjesëmarrja e madhe në sheshe për të falur namazin edhe në këtë fitër Bajram.